Unë kam merak se duke qenë se ju jeni ministër, keni qenë ministri i mbrojtjes kur vendi u antarësua në NATO. Do doja një përcaktim tuaj për mënyrën se si është menaxhuar Ministria e Mbrojtjes në qeverisjen e PS-s, me dy zonjat e para, femrat e para në krye të kësaj ministrie, pra ministre zonja Mimi Kodheli dhe Olta Gjaçka, por edhe diçka për atë që është debat në raport të Shqipërisë me NATO-n për buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes ose të mbrojtë ushtrisë për në kuadër të si antare e NATO-s. Në mos gaboj objektivi është 4, a jam i sakt? Ja, 2%. 2%. Ne kemi në këto momente të paktën zonja Gjaçka në komisionin e sigurisë ka përcaktuar që për vitin 2021 do jetë 1.5% e buxhetit përgjithshëm, në vitin 2022 1.75 dhe në vitin 2023 1.85. Do të thonë, përson një rritje graduale me tendencën për të dyshi që ju e thatë që është objektivi që ka vënë NATO Shqipërisë. Një analizë tuaj për këtë. Shiko, se jemi dhe në kone pandemisë, nuk mund të pretendojmë ta kapim shifrën. E qartë. Shiko, është një çështje e cila për të vërtetës është diskutuar vazhdimisht në gjitha pothuajse të gjitha ministerialet e NATO-s ku shpeshherë është ngritur çështja e mos arritjes së objektivit për 2% të prodhimit brendshëm bruto për sektorin e mbrojtjes. Duhet ta pranojmë që për një vend si Shqipëria është një objektiv jo kur ishit ju ministri jo. sa ishte atëre? Asnjë nuk e di. Shiko, jo, ka qenë. Ka qenë një. Ka qenë. Po pse një rënje? Shiko, ka qenë, duhet të jem shumë i sinqert. Sa ishte? Përdoreshin edhe disa le të themi në thonjza instrumenta financiar, po përdorim një fjalë pak kështu. Po. Për ta bërë që të ishte afër 2%-shit, por që në fakt dy s'ka qenë asnjëherë, ëh? Ka qenë afër 2%-shit. Kur? Sepse ka pasur, do të hynim shumë teknikalitete, por ka pasur një zë, i cili normalisht nuk duhet llogaritur. Për shembull, ç'është ky zë? Zëri i pensioneve, për shembull. A pse përfshi zëri i pensioneve të ushtarakëve? Po kjo përfshihet e buxhetit? Jo, nuk duhet përfshirë. Nuk duhet, sepse është për forcën aktive. Nuk duhet përfshirë në këtë. E para. Megjithatë, duhet jemi koshient që nëse e përkthen atë shifër po? Në vlerë absolute. Nuk është keq, ëh? Është shumë. Është shumë. Shumë mirë.